إن الحمد لله نحمده ونشكره ونستهديه ونستعيذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار، وبعد. فلندريم إذا لفظريم إذا كنت ماضي الله أتى فلندريم بجد مرسي تسلنا كذرو ذا بريت ميرا وتتيشنا إسلامنا كأوزو صلاتت تونا برشنديتت تونا يدرغيم ذا درسويم Muhammedit sallallahu alaihi wasallam, familjes së tij, shokëve të tij dhe gjithë atyre të cilët e ndjekin dhe pasojnë rrugën e tij të ndriçueshme deri në ditën e gjykimit. Allahumma amin. Të nderuar vëllezër, të nderuar besimtar, lufta në me të mirës dhe të keqës është e përhershme. Dhe prej sa Allahu e krijoi insanin, ja tregoi armiqësinë të cilën e ka me shejtanin alayhi la'na. Mirë po, mënyra dhe metoda e shejtanit dhe shejtanëve në shërbim janë të lloj-llojshme. Dhe ne si shoqëri në tërsi, si njerëzi dhe si shoqëri muslimane në veçanti, ballafaçohemi me sfida dhe sprova të lloj-llojshme, ku ndonjëherë pa vetdije dhe pa dëshirën tonë ne jemi në shërbimin atyre të cilët janë kundra në njerëzijës edhe kundra islamit. E kam për qëllim të ndëruar vëllezër që ata të cilët thirën në emrin e të drejtës dhe të shprehjes dhe orientimit seksual të njerëjut. Në bot ki muaj është bot në muaj i lirijes apo i shprehes, i mbështetjes sa njerëzve të turpshëm, njerëzme me flamurin lara-lara. Dhe në shtetin ton, nesër kjo dit do të manifestohet. Në mbështetje të tyre dalin organizata, institucione shtetërore, njerëzi dhe që kanë nam dhe kanë emër në shoqëri, dalin në mbështetjen e tyre. Dhe me plot gojë mburën që janë të llojit të cilën ata janë orientu. Dhe Allahu na ka tregu që e ka shkatru tërsisht një popull, sikur se popullin e Lutit alayhi salam, të cilët e vepruan këtë veprim. Dhe Allahu e bëri një shi të rëmbyeshëm, një popullav e cila i murë të gjithë ata. Andaj unë du të flasë, sot është shkatrimi i familjes. Lëzër, thashë ndonjëherë, ne bomi pavet dije, ka njerë krenohemi që jemi një tuf e muslimanve në shkupin ton të vogël, në krahasim me botën e madhe, dhe me lagjat në ku jetojmë dhe veprojmë, menojmë që kitë botë është në dyzen. Realisht, kjo luftë është e madhe duke fillun nga shkatrimi i parë që ja bëjmë femrës. Femrën para disa viteve ja fillun një kampanjë barazijat gjinore. Barazijat gjinore nuk është për qëllimin e të mirës së femrës, për arsye se islami dhe ka ardhja ka dhonë drejtat e femrës. Islami nuk i ka dhonë barazi. Islami i ka dhonë të drejtë në trashëgimi, në martesë, në përfaqësimin e saj, dhe këtë këto i ka dhënë me të drejtë, ndërsa barazia gjinore nuk është në islam. Islami nuk ka barazi gjinore. Islami ka të drejtë gjinore. Gruja, gruje, burja, burë. Smurët buri me bothmi, as gruja mi kry punë të burit.
Andaj, këtu ka fillu shkatrimi i familjes. Para shumë viteve, kampanjat të ndryshme janë bërë deri sa e kam fut femrën në çdo institucion, në çdo aspekt shoqëror. Janë mundu që i femrës me upë rolin e saj si nanë. Dhe ajo mos me bo fëmi. Dhe kjo është strategji e shoqatave të ndryshme, të cilët e nxisin shoqërinë që kushtimisht arsimot, si islami nuk është kundër arsimimit, mirë po e kanë nxitë që një femër e cila i ka 3,004 mu tërpru në shoqëri. Sot e keni po kur bajnë grotë fëmi shumë. Kuku se e prapo mbetur kanë. A alo me 4 fëmitja? Bile me dhe në kafe kur dojna e bëna mua betin. A 4 i paske po, valla bajnë gjiburë jeti. Donë të thotë sot është bo turp me bo fëmi. Sot një gruje e cila ka fëmi shumë, konsiderot e prapo mbetur. Ku Allah e kanë deru femërë me pas fëmi. Andaj këtu kanë filluë. Lufta e parë tyre ka qenën, mi i thonë femrës kërkoj drejt, jo drejtat, barazien tane. Edhe këtuja ka fillu, dhe zër. Deri sa femrën e kam bëtë që 8 orë me punu, nuk kemi kundrej asaj, mi po jënë gjdo punë, edhe gumat e kerit me dolë mi reklamue. Shka ka lidhe gruja me dolë gumat e kerit me reklamue. Edhe ati e kam fut, kerin me reklamue, e dini që shdalin. Se është veni shqit, hytbja dhe nuk um lejot që të folja të fjallë. Kitë kjo është, që ajo të lodhët të torë, kur dvere, mos me mujtë, asë thmine saj me eduku dhe me këshirë. Që kur dvere në shpi, ajo t'je se e rëskapitur, asë burit saj mi bojzmet, asë thmine dhe vetës mi bojzmet, ajo vetë me pasë sa ma shpit me pushue. Edhe kjo, lezer, është tendencë, ndo shta dikuj për ju i duhu këtë hoxha atë u folën mas rapalla këto. Mi po kjo është me tendencë, o lezer. Vjen etapa e dytë dhe hupi kjo, e drejta apo barazia gjinore, në konë do vene sa që edhe futbal dojnë mishti gratë me burat me lujtë. Ta në njësoj, që kur t'i shkoj e klizat që kemi jahtë i kom, ta puta, mu s'pu që kur në kom. E kam bërë e ferin në mes burave gruje, barazit gjinore, gjithë shka, dënë të thotë, mu bo normale, edhe këta e ka nullë. Një pjesë e ka naritë, po nuk ka qëllimi këtu, ta shdo, monument e gruje, ku am të dashë mu këthi prapë. Shkum me etapën e dytë e cila është orientimi seksual, ku flamuri lara-lara, ato të cilët e mbështesin, dhe ju duket normale sot, Allah i shala isprovon familjen e vetë, vodel qashtu një lara-lara, ja rabbi, edhe ato që e folin gjuën tonë, se ka baje. Të ndërruar lëzër, kjo është etapë e dytë pas femre se kam fillu tash luftë. Ti zgudzon, e të po në zgudzon me përdor me atë shkronjat, se minjere fshin, këtu ma bëjmë blok, në ketë rritet sociale. Zgudzon me përdor emrin e tyre, LGBT. Se minjere bote madhe, në që, jo që tutmi, ne kena mision këta vlëzër, jo profesion. Këta që i dolmi në gjumon me full me juve, kjo nuk është që ne me në nëvish për rogë. Për rogë mumi me dolmi me vjedh, me bunu di shka tjetër. Mirë po kjo mision, kjo para Allah në shpresena me dolmi faqe bardhë. Edhe në qovë se sakrifikomi, edhe në qovë se etiketomi, edhe në qovë se ndoshta torturomi. Kjo është misioni Allahut. Këta duhet e kemi amanet. Lëzër të nderuar, fillojnë dhe thrasin në orientimin, lirin orientimit seksual. Do në qartë gjinie do mu bo. Ma shklit i dhëna do mu bo ti femën. E ki këtë drejt. Dhe këtu lëzër me të madhe i pëmpare, dhe shoqatat të ndryshme të cilët sot konsideron miliarderi njërë George Soros, kur vinë këtu gjalitina, a këtan politikante tonë, e presi me durë, a, është këndësari, shë ka zbuluaj, kalëzëmni? Shë ka boaj? A ka bo di shka për njërzien? Jo, lëzë, asësi, a je pare gazetarve, kushtimisht, lirije e shprejes, mu motivu me punu. Kalëzëmni, shë ka bo? Miliardat ipën që të shkatrot qëshria. Ai është njëri ndër ata të cilët thret në orientimin apo në përzgjedhjen e orientimit seksual. Do të thonë çfarë gjinie me pas, se fjala seksual mos kujtoni është në aspektin intim dhe marrëdhënie, po është në aspektin etiketimit gjinor. Çfarë gjinie mu bën? Kjo është luftë. Tash ti vëllezërin i të pam perëndim dhe këtu e patëm Kosovë para disa javë, fëmijët kishin dalë me bë protesta. Ju e dini që edhe sipas kodit ndërkombëtar, për të drejtat e fëmijëve, është ndaluar keqpërdorimi i fëmijëve në fushata zgjedhore
dhe akte të tila. Ato dulën thmit i kishin në parolat e para në Prishtin, ku duke thiren për të drejtën gjinore. Dhe ati thmiken, shënë mirë. Të më dhënë thmijan, kur është e punë e namazit, ju musliman me dhune që një mu falë. Ju musliman me zore që një me vnu shamijan. Vjim të etapa e dytë, të cilën është duke u bo në përëndim. Shumë me të madhe dhe ka vlezër tonë, të cilët janë duke dash me menu me lanë përëndimin. Nuk kam të dhënë që këtu a lule, mos keç kuptomi, se dikush do të gjohë, ti bëma ki, ki punë të mire, zdo me nalë me shku në Evropë. Shkoni për hozën, inshallah, kejt i bani miliardera bani, edhe këtheni në ndimoni edhe neve, pastaj. Mirë po qëllimi është që përëndimi e do klasën punëtore, mos këtoni që përkalem në amera tje. Neve nëj Burger King, me fshina Julic, e nëj doktor Pahiri, se s'kan doktora, tjetër sen, man e men, aj nuk të merë të potpisi, të nënshkrimi. Të nënshkrimi e ka ati Mike Lynn. Së të ka mua dhe tije. Ma në men, kjo tendencë, hap një sit, e di që sot am të zgat pak dhe am të full shumë gjanë. Dikush ato që djofë, s'kina po, mini arianise me kritika politikë globale. Kjo është për vedije, Lëzër, do të këthina prap të gruja. Lëzër, kanë shku dhe në duki përcaktu e gjinien e fëmive në shkolla. Vajzen e veshin si djallë, djallin si vajz. Edhe me bo disiprin të shpia, mi thonë, se me baban ti vesh me fistan, se në qerdhe, pin qerdhe, ti shioje që shesh më konë femën, ti shofna a ki hormonet të femrave. Në në citë kësa hormonet të femrave, ki lejot më bëhet dylber. Edhe shka ndodhë, Lëzër? Kjo është për caktim ato, kjo nuk është për të qesh, Lëzër, vëllaj është për të kajt. Kjo me tendinë, që, Lëzër, vëllaj, bilaj, talaj. Në në mërni dhe këshini hurim toni, nuk është vetë muhabet goje. Lëzër të ndëruar, në qerë dhe i qëllë. Edhe jo prej muslimanve, dhe jo muslimanve këta ja bajnë. Edhe po të arrasti me parë rjetët sociale, një gruje nga shteti i Serbijës, që kena armicin e djetë me to. Mirë për edhe ajo vendos të largohet nga perendimin, konkretisht nga Gjermania, për shkak se djalin e saj në qerdhe, e kam vesh një avë me fistan. Edhe dhëtë unë smuj me lejua, putonë, thmija jem, unë zdu thmijën të me posa shtu. Edhe si pas drejtave, mas i di bojë 18 vjetë, donë mu përcaktuaj, kushtimisht. Mu bo që ashtu në të botë, a mu pinë qerdhe, lëzët e ndëruar. Kjo është qëllimi. Shkojnë atë etapa e tretke kjo. E para ke, drejtat e grujes, shpreja gjinore, sulmin dhe i fëmive. Dhe këthejmi aty që vlëzër kua qëllimi. Qëllimi është vlëzër pas fëmive, është shkatrimi të cilin hiq ma larkë John Kerry ish kandidat për shtetet e bashkuara të Amerikës. Thot, bota në vitin 2050 pritet mi pas 10 miliard njerës. 10 miliard. Thot, to ka së mundët mi balafashu. Thutit që ato e mojnë rëskin e njerëzve. Thot, to ka së një jep qaqë. Shka me bojnë? Është zyrtare, John Kerry, kandidat për president i shteteve të bashkurat Amerikës. Thot, në vitin 2050 pritet bota mi pas 10 miliard njerës. Shka me bojnë? Shejtanat në shërbim, insanën në shërbim të shejtanit, kanë vendosë Lëzër që me sulmu grujen, prapë këthemi të gruja. Dhe onë, sa që edhe kanë me leju edhe pedofilien, kanë me leju, manë e menë, njerin budal të shmendur, kanë mi thonën, nuk e ka smuje, thmijen, lejot ki me përgjit gjenien, a u me që unë gjami, a, këtë zbanë. Me shti me avnu shamijen qikës prej moshës 8 vjeqare, 10 vjeqare, dhunë, ajde, ta mona thmijen përëndim, ajde, s'ka ti me pas këta e vladin tanë. Lëzër, andaj ju të cilët menoni ka njerë me shku në përëndim, nuk ja ndaloj. Me gjithë se kam pikpamjen fetare, sikur se hoxalar të cilët kam dosh të flas, mi për e kam lën nga rezerva dhe friga që muni me më keq kuptue, që jam ndë një shërbim dikuj tjetër, pa thonë, hoxalaj, më si kam thonë, dikush, foli me rinijës më shkojnë. Jo, nuk foli. Atullah Hoxha e dini që e ka ndalu me shku në Turki. Rahmetullahi alej. Fetfane njërë të Atullah Hoxhës ka thonë ku shkon në Turki, delpi imanit. Me gjithë se ka qenë mubalega të prim në ta, mi po qëllimi ka qenë mos milion këto vatra, të cilet, elhamdulillah, ne si shoqëri, muslimane i këna dem babadem, i këna trashigu këtë gjamia. Lëzër, letë është me dalë, a më zërë është me rujtë islamin. Unë kam familjarë, të cilet janë që 30 vjetë, 35 vjetë në përperendim. E diri shka më thënë, thëtë ozë problemi ma i madhës gjeneratët e arshme shka kënë mi u bonë. Qish kanë me dalë ato para Allahot? A kanë më konë musliman? S'po formi a kanë më konë shqiptar, a folin shqip, a folin gjermanisht, a anglisht, a norvegjisht, a suedisht, a kujdi që farëgjume?
Problemi ja kanë më ka musliman. Andaj vlazër të ndërruar, kthejnë edhe njëherë ati ku dasht ata përfundoj. Edhe me këta e përfundoj. Të ndërruar vlazër, Allahu subhanahu wa taala ka bërë grujen insanin që të jese në shërbim të njerëzijes. Po fillimisht duke ju përkull Allahu subhanahu wa taala. Andaj çdo vend i cili nuk është në rrugën e Allahut te bareke ve taala, domodin do të shkatërohet. Edhe ata të cilët menojnë që mundën me shkatru njerëzin, luftë është kjo. Andaj shikoni në anën e kujt jeni, a jeni në anën e atyre të cilët kënaqshmi apo i buzëqeshmi? Orientim, unë spajtona me ta, ama e liria të ti, jo vlazë, me bo dikush me mor bebezin, nga të shpjes tona, apo nga të kerit tanë me kallë shpjene vetë, e lejon, mi thonë shpja vetësh, e lejon me kallë, njeri të mamë nuk e lejon, thotë o gjo ka shonë të dhe shpjej me kallët, kerjem kallët, ama këto të menë qërit, thënë jo, shpja vetësh, ne ta kallë, po që shpjene ta kallë, mera, restoj këtë budalë, se në banë kohërën i mahalë, andaj vlazër të ndëruar, ne duhet të ndalojmë. Ne duhet të luftojmë me çdo mekanizëm, duke fillu prej hutbës, prej shpijës, mi fol grave, qikave, nanave, që lufta është të ti, oj qika ime, ti kanë qep me të pas sa më të dëgjinerume, se vitin 2015 tutën që po bomi shumë. Andaj lusë zotin e madhë që Allah të naruje, oj rini e dashur, juve i drejtohëm, kini kujdes, se kur thë të më dha bohan, mirë po, Allahu subhanahu wa taala është mbrojtës jonë, u e më kuruna, u e më kurullah, u Allahu khairul makirin, ata bajnë kurthën, ndërsa kurthët e Allahut, kurthët e tyre i shkatronë Allahu, lusë zotin e madhë që Allahu të arruje njerëzien, edhe muslimanën dhe venqati, ja rabbel alamin, lusë zotin e madhë, që Allahu të naboj prej pasuzve të Kur'anit dhe sunetit e pejgamberit sallallahu ta'ala alaihi wasallam, andaj vëllezër, lusë zotin që Allahu mos na ndëshkoje, mos na dënoje, për shkak njerëzve të ligë dhe interesgji, të cilët e mbështesin tulifar të lige, lusë zotin e madhë që Allah të arruje shoqërinë tonë, në i ruje imanin tonë, vatrat tona, dhe lusë zotin e madhë që Allah të na udhëzojë nga e mira, dhe të në largojë nga e liga, wa kuli, wa kuli, hadha, wa astaghfirullah li, wa lakum, fa astaghfiru, innahu, huwa al-ghafurur rahim.